Periuda kur shqiptarët kanë emigruar në vendet e ndryshme të botës ishte njëra ndër kohët më të vështira për kombin tonë. Me shumë vështërsi dhe duke lënë mbrapa familjen e tyre dhe jo rrallëherdhat më të ngushtën, ata vazhduan rrugën për një jetë më të mirë. Sot pas shumë viteve, ata kanë respektin e gjithë botës dhe kjo gjithmonë fal punës së tyre. Njëri ndër shqiptarët që po kontribuojnë për çdo komunitet në Suedi është edhe Avdi Islami. Drejtori i shkollës islamike në Vekshën të Suedisë po mundohet të punojë për të mirën e të gjithëve, duke kontribuar për të vëdësuar të gjithë nxënësit e asaj shkolle, si dhe për gjithë shoqërinë në përgjithësi. Ne vizituam zotrin Islami në vendin e tij të punës, ku përmes ekranit ton ai ndau shumë momente dhe eksperienca të ndryshme rreth aktiviteteve dhe punës që ai zhvillon në këtë qytet. Unë e prezentova kjo shkollë islame këtu në Vekshën të Suedisë. Flisni pak për këtë shkollë, si u kriju fillimet e kësaj shkolle, edhe pse shkolla islame? Kjo është një shkollë fillore, si kur gjithë shkolla tjera komunale, por edhe pse kjo nuk është komunale, po është një shkollë në sektorin privat ma tepër, jo fitim prus, është një shkollë prej parashkollore dhe në klasën e 6, drejten e kemë për krejt shkollën fillore dhe në klasën e 9, por nuk e kem shfryzuat mundësi për shkak të nxënësave, se do të më mosh në falloj kvoti për më ujtë me arritë edhe atëfar nivelin. Shkollë islame quhet për shkak që profilohet si e tillë. Kem dy lëndë, islamin edhe Koranin, që i majmë si lëndë dhe veçanta, përveç orëve tjera që janë ordinare në shkollë. Sa herë një aftë mbajnë këto lëndë? Çdo klasë ka një orë islam dhe një orë kuran. Të flasim për stafin e kësaj shkolle. Çfarë lëndë ka dhe stafi si i procesën këto lëndë dhe lëndë islamit që janë? Sa e përket stafit lëndëve ordinare që janë që në takoj nivellit shkollor, ordinar, atër kje mësuedes, janë mësusa me shkollë të kryme për të legjitimum për mësimdhënie. Sa i përket profilit, jo vetëm suedez, ka edhe të huj, po që kanë kry shkollën në Suedi, ose janë të lindu në Suedi, po me prijarë dhe prej ndonjë shtetë vjetër. Shumica në zonë se janë me prijarë dhe të huj, për shkak që kanë një shkollë islame, atëre suedez nështë nuk i drejtojnë kësaj shkolle. Të më thënë, ka komunitetet ndryshme shoqërore në këtë shkollë? Dikon dhe 23 nacionalitetet ndryshme kemi. 23 nacionalitetet. Ndërë këto 23 nacionalitetet, keni është nxënës shqiptarë këto? Kem pas, po jo edhe atë shumë. Por momentin s'kemi asë një shqiptarë. Saj për këtë kuadrëve, kemi mësus për shemëllë prej nacionaliteteve ndryshme që i njojnë shumë gju. Prafërsisht diku 25 gju flitën në shkollën tonë, në realitet është kompetenca gjuve. Kemi edhe gju moderne përveç profilit, Koran edhe Islam. Në zonë si mërët me zgjellë kinezishtën ose frangjishtën ose diçka tjetër. Kjo është si obligim që ka ne duhet mi ofrua të mine. Do më thanë, mund është nëse dikush është interesu me mësu gjuën kineze këto, keni kuadra për këtë pa problem. Sa në zonë sa i ka kjo shkollë? 200 zonë sa. Oruaret si janë? Janë prej orës 8 mëngjesit dhe orës 3 mazdite. Mandej mas klasës 6, do më thonë, nxënësat orientuhen me një drejtim tjetër, apo si funksionin? Kalojnë në nivelin e nalt në shkollat tjera që i kanë kuadrat për ato. Sa i përket profilit, i kemë mësusët e posaçëm për profilin. Ju jeni drejtor, më tregon pak që sa ko jeni drejtor në këtë shkollë dhe sa keni mujtë më ambientu ose më shoqënu me këtë shkollë? Mu familiarizu të thejmë, është të me këtë shumë. Vetë shkolla, stili shkollës është pak familiar, që nuk ka qenë e pështirë në asë një mënyrë, mu familiarizu edhe mu adaptu. Unë në realitet nuk kam shumë kodë gjatë, kam diko një vitë, ma pak se një vitë që punaj këtu. Kjo është si rezultatin një shkollë në universitetin për rektor, për drejtar që eksiston në Suedi, që duhet është obligushëm me pasë, edhe dhe ishta me praktiku. Po tash pesho që pe... Këtu në Vekshën është më duket edhe një gjami. Po. Po? A më flisni pak për këtë gjami? Gjamia ekziston qysh prej 40 viteve. Muslimant apo kemë nacionalitetet ndryshme që përkatsis fetare islame, që a i drejtuan gjamis. Nuk është një gjamive që shqiptarëve, ose arabëve, ose bosnjakëve, po e të gjithëve. Dhe... Por afërsisht i kem dikon 1000-20000 musliman në regionin tonë.
nështë ta 15.000 prej tyne edhe i drejtojnë gjamis mërë në vitit. Êshtë veçaj e gjami këto më vekshme? Ka dhe gjami tjera. Ki gjami ku përdoren ma tepër për predikime si gjamia bëshnjakve ose gjami të somalezve ku ta dihune, po saj përket kove tjera, që riteve tjera, atër i bojnë atë përbashtë. Gjatë bashkë bisedimit jashtë kamerave, jashtë gjirimeve, kemi bisedu dhe këtë regu di shka për një problem që ka ndodhë në gjami. Mund të naspikosh që ka saksisht ka ndodhë pasi që jemi në Suedi dhe mendoj që të drejtate gjithve janë të barabarta dhe pse kjo problem si pas jush? Po kjo në realitet, kjo është një sfid ma te e përse sa problem, shka këse kemi bo kërkes për me thiro zonin të premteve, ku falet gjumoja, edhe si pas ligjit kjo lejohet edhe na është leju nga policia, po ka si gjithmon edhe është viti zgjedhjeve në Suedi, kështu që disa parti politike kanë shfrizu rastin për me tregue një pak nashësi. Dhe më thonë është dhe qka politike? Është politike, po mas në e ki edhe njerëz që dojnë me shfrizu rastin për me tregue edhe Po shkëtë e rase me javru edhe masi që është qërtu kërkesa juj për me thirezonin, pak ma shumë të regoni kur ka me fillu më thirezonin? Kem fillu që është premten e kalume, tashtë do vazhdojmë gjithë dhe premte. Më thënë gjithë dhe premte këtë në drejtë me zonin. Gjithë dhe premte. Tjetër t'i qkaret gjamis dhe masi jemi vesh muajnë e Ramazanit organizohen iftare të ndryshme? Njëherë një aftë është organizimi prej gjamis, përderi sa muslimon tjerë ose bashkatetar tjerë ftojnë iftare në gjami i pashtu edhe ditve tjera. Gjamia ka kontribu shumë në shoshni edhe tek shqiptar po edhe tek tjertë, edhe tek Suedes në integrimin e njerëzve edhe në emancipimin e njerëzve shumë. Sa gjykohet islami këto në Suedi, po flasë në aspektin që jo është si e shene, kur dikush tjetër mund të mi u bëndë problemet tila që ka ndodhë më herët? Dhe i tashtë nuk ka pas në e farë diskutimi ose debatin lidhje me fetë, kuar në fundit prej kur kemë kërku për rezonin, ju më parashit disa rrymat ndryshme, që i takojnë ma te për aty në rrymave ekstreme, saj përket njëzve që janë djathtë dhe i urejnë të hujtë, jo vetëm islamin. Kërin, keni marë këtë kërkesën me shqyrtu, si ka shku procedura e shqyrtimi kërkesës, keni dërgum polici, thatë? Po. Si është mandej kush është shqyrtan më vonë dhe sa zgjatë për me au jap një përgjigje negative ose pozitive? Zakonisht me në 2-3 javësh jipet përgjigja, por në këtë rast u vanu dhe në 2 muaj ditë për shkak që u bo një proces jashtë aty në qështjeve teknike që është dashtë më shqyrtu. Këni bo, do më thanë, marveshje me përmes bashkësis islame, apo jo të këtuet? Po, unë jam edhe pjestari bashkësis islame, kështu që këmë bo kërkesën nivellin e bashkësis islame. Si pjestari bashkësis islame këtu në Suedi, më tregoni këni kontakte me bashkësin islame të Kosovës? Jo, nuk kemi. Dhe këni tentu ndo njëherë me pasë ndo një kontakte ose ndo një bashkëpunim? Nuk kemi tentu, po është e dëshirushme. Është e dëshirushme. Kemi folë për shkollën islame, folëm pak edhe për gjamin, më tregoni pak edhe rukëtimin tuaj prej Kosovës në Suedi, pasi që tashmë veç keni bo vend këto. Jeni që njëste... Një mishë gjemi të tëke që do të me... Ka të shkësh me Maruka një shpi. Edhe sartë hangë shbuk me hangër me mjartë. E une mamë menja që ka këmë shku e këmë Maruka dhe ka një shpi. Ko marë prej një fshatit Prishtines Keqekollës, në Suedi e kom gjetë një Keqekoll tjetër në realitet, që e kom dërtu vetë një Keqekoll tjetër. I kom kryu veti kushte pune dhe jetë, ashtu që shumë moshtë përshtatë mu ma tepe. Dhe besoj që ka qeni një zgjidhje shumë e mirë. Rrugë timi është, me të thonë drejti, një histori shumë e gjatë, për shkak që qyshe din edhe të vetë, se shumë shqiptar tjerë, jena ndjek ose pe ushtrisë ose pre aktiviteteve ilegalet atëheshme që kanë qenë në regjimin e poshtusit. Ta shë njësë të 3-4 vite, po përmën tonë. Vizitoni shpesh Kosovën? Po një atë 3-4 herë në vitë. Mirë shumë, ta shpë i vrinë edhe dalimet ndoshta para dhe pas, si e shesët Kosovën? Kosova, është të jetë sashtë që është do të me jetë, besaj edhe në, edhe pse nuk i besaj asoj që apë e thëmë, po prapë se prapë e thëmë nga aspekti që do të mi dhonë një shansë. Shumë është e letë për mu ose për gjithë kanë tjetër me ullë dhe me analizue punën e për shtetë në bajsëve në Kosovë ose me kritiku ose me lavdru.
përderisa nuk jam aty dhe i kyçun edhe me ditë rrjedhën, se nganjëherë senet duken ndryshe, po e kanë ndikim tjetër. Kështu që është e vështirë me thonë, po ju mbo përparime normal. Kosova është prapë se prapë një vend ngrohtë, fëmija e mi thojnë, ma qef ka me shku në Kosovë, në qatë pas siguri ku po flite, se sa me jetu në sigurinë e Suedisë. Kjo është rëndësishme pasi që fëmija ende e kanë qef Kosovën, pasi që ka shumë të flasë rini, që sot më nuk kënë t'interesum të flasë ashto për Kosovën. Kemi, unë vinë nga një vend ku rinia menë se spratë me dollë, diku një ashtë për me kriju një jetë matë mirë. Kindo një porosi për ta, pasi që mendoj që nuk është shumë e letë si që paramendojnë ata për me dollë dhe shumë thjesht me pas sukses diku një ashtë. Po na jetojna në një botë që është e mbulume me paradokset ndryshme. Ata që e kanë i diçka nuk ja din vleren, për deri sa ata që nuk e kanë, e kërkojnë. Po shpeshere kërkojnë ma largë se që dohet. Mu marrë menja që vetë disimi është ma i rëndësishëm se sa siguria në një vend tjetër ose kërkimi drejt një sigurie apo jetese pak ma të rahatshme dikon tjetër. Se nuk do të me harrua edhe faktin që nëse ti kalon në një shtet tjetër, atëherë ti po fillon prej fillimit, prej zeros. Nëse ke fillu si fëmi prej fillimit në vend lindjen tone, ka qenë në sigurinë e prindit, në sigurinë e nanës, shkollës, ku ta dimë në shoshnise edhe të fisit. Për dhe sa në shtetin e riti, e ki jenë mungesën e prindit, mungesën e shoshnisë tone, mungesën e fisit, mungesën e gjithë shkofit. Ti du të me fillu e prej në zero, për me mujtë me arrit një shka. I bisedu për shkollën, jo përveç shkollën që jeni drejtarë në shkollë dhe jeni pjesëmarës në bikun, bashkësin islami këtu, jo edhe jeni drejtari i një televizioni lokal, ku besoj që do kemi rastin të shohim edhe të shikojmë më shumë nga afër punimet që bën në televizionin e ju. Shkurtimisht, më tregon pak para se më shku në televizion, çfarë përmban televizioni ju? Përbon më tepër program i karakteri shoqënor edhe me informata shoqërore. Vetëdijsim, shoqërie, jo filma ose diçka tjetër, programe, lajme nuk kem në televizionin tonë, po kem më tepër programe edukative edhe programe që vetëdijsojnë njerëzit drejt demokracisë dhe integrimit. Fushën e kulturës. Kulturë dhe integrim. Mirë shumë, shpresoj që do të shohim edhe të flasim pak më shumë edhe për televizionin. Faleminderit që gjithë kohët na pritni në objektin e shkollës edhe ju uroj shumë sukses. Më pas, së bashku me zotrin Islami, shkuam të vizitojmë televizionin e tij Opna kanalin që gjithashtu gjendet në Vekshin të Suedisë. Ai me shumë mirësjellje na prezantoi të gjithë objektin e televizionit dhe na tregoi për përvojat e tij të punës në fushën e medias. Para se me fol për televizionin që tash ti je drejtor në këtë televizion, në fakt kjo është juaj, më tregon para disa viteve ke punuar edhe në televizionin shtetëror këtu në Suedi. Tregon për fillimet e tua në atë televizion. Televizioni shtetëror kum fillu në realitet para gati 20 viteve. Qysh prej fillimit kur erdha në Suedi, jo drejt direkt, po mas një kohë shumë të shkurt, mas nej tu angazhu sa ma shumë, e gjeta vetën që du me bo pak ma te për diçka me ka një farloj entreprenori vetë vetës edhe startuva këtë kanal që e kam. Në televizionin shtetëror, si qka keni punu? Në televizionin shtetënor, në TV4-shi, që është një prej televizionet shtetënore të Suedisë, aty kom punu si gazetar, si reporter. Si, fillimisht, tani mas ne i undru sistemi, dhe të shkeme kon reporteri dhe kamerman, montazhus dhe gjitha tjerat. Atër, puna ju të ka qenë normal edhe mi hetu, ndoshta pak në kapime që është tu i bo dikush në shtetë ose diçka e tilë, tërgo sa ke pas sigurin këtë punën që i ke bo? Me të thonë drejten, unë s'kum pas nevoj edhe me menu për sigurin. Përshka kësë u konë diçka e natyrshme, edhe gjdo gazetarë në Suedi, për dhe sa nuk ka ndodhë diçka, nuk besoj që e menën si pikë të parë, për bëj këta, po mos për ndodhë, mos ka nusër në i rëzikë diçka. Edhe në përvetën, vetëm tipi dilë që nuk i frigohë në fërë gjanave, po nuk um ka shku shumë menja për sigurin, se gjatë studimeve këna mësu që siguria i takon në nivelli shumë të naltë, jo vetëm në aspektin fizik të sigurisë, po edhe në aspekte tjera që mbrohesh me ligj, për shkak si gazetar. Burimet që i ki si gazetar mbrohen me ligj, mbrohesh me ligj si gazetar për punën që e bën, edhe punën që e bën ti mirret shumë seriozisht, një lajm ose një
investigim ose një hulumtim që i ke bo, ka rezultu në diçka, atëherë është marrë ai rezultat si diçka shumë serioze dhe ka mujt me shku dhejt aja sa që një minister për shemë dhe ka, e ka lëshu punën ose një kryetar komunë. Më trega sa ku ke punu? Në media, në televizion dhe në gazet, bëjt diko 24 vite. Për voj punë? Pa, qysh për fillimit. Ta shëma si ke lënë këto, ke vendos me hap një televizion tonë, dhe në më trega për atë vendimin, kuru ka na e kua që ti ke thonë, oke, okay, unë tash pëdu me hap një televizion temin, diçka që është e jamja, që ka të bëj me medium. Me thonë drejten mu, që është prej fillimit, kur këmë marë prej Kosovës, më ka duke të pak si jo normale që rinia i kanë gjitha mundësit në Suedi, për kundër asgjë asaj që është këmë pas vetë jetën, ose në të kundër të në asajna, edhe që kanë bove që në ullë kanë pi kafe, jo në nku politikajt kështu, politikajt ashtu. Edhe këmë doshë me bo diqka, me startu një televizion, public access, ku ju jipet kyqi edhe mundësi rinisë dhe popullatës lokale dhe regionale që me mujtë me shprehë, me shfaqë mendimin, me shfaqë brengat e veta këtu, e kështu më radhë. E për atë arsye edhe këmë startu televizion. Tash e sa vite funksionon televizioni? Që 13 vite. 13 vite. A këni posë fillimisht në fillimet e tua, në vështërësi të ndryshme që kanë hasë për hapjën televizionit, licensat e këto, si shkon procedura këto për flasë në Suedi? Me thonë drejten, asë kur këmë startu, nuk këmë ditë gjënë. E këmë ditë veç që po du diqka, nuk e këmë ditë që ka këmë e konë rezultati, s'këmë posë objektiva, nuk e këmë posë në e farë shabloni që kjo ka me konë e sukseshme ose jo, po këmë funksionu si breshka. Ta të regoj një histori, breshka, jo vetëm një breshka, shumë breshka kanë bogara, me hypë majer bjeshkes. Edhe kush më rrinë në cak e para, fiton. Gjatë kohës që kanë bogara, i thojnë breshka tjera publik, i thojnë breshkave dorëzohu se është e pamundshme me arritë se tereni shumë i shtirë. Kajtë të dorëzohu përveç një breshka arritin majet. Pse arritin majet? Është pitja. Breshka ka qenë shordhë me mece. Nuk e ka një që. Ska një, jedhën që ashtu. Kam pas fidat mëlloja, kam pas fjallë për njëzve dorëzohu, kam pas fjallë për njëzve mëndohu, po s'kam dhe gjuzho. Unë e kom ditë që po du me testu diçka dhe e kom ba. Kur ke fillu, ke pas ndo një shqiptar që t'ka nejt ofër ose diçka, po ke fillu vetë, krejtësisht vetë? Realisht jo. Kom pas bashkëpunime me shqiptar në tjera sfera ose në tjera lëmi, po jo, saj për këtë televizionit. Ka pas shqiptar tjerë që në kanë të interesun për media, ka që një djali ri që sot është malë me që u mirëti me intern TV, thëshën atër, në migracion. Kam doshtë dhe kam dimu disa herë dhe ato, ka qenë një gjeni djarë. Ka pasë rastin që ndo njëri që ka ardhë nga Kosova, ka ardhë të televizioni ju i për me kërku punë, ose të që... Edhe kam pasë punë. Ka pasë? Pa, kam pasë rastin kur kam pasë kamermane prej një stenishit për shemë dhe kam punësu 2 vite këtu. Dhe sa kam ujtë me shku ma të tutje. Qka gjëranim për qëtësi? Ma te për programe që e vedisojnë poplin, e integrojnë poplin në shëshni, në pjesë marje, në vendim marje, në që si gjanash. Të zyrja ju taj pash, kështë disa qmime që ke marë për integrimin e shëqërisë o e dezë, dhe që ka ke amë treka pak po, shumë e nësë? Po, ma te për ka shenë pun e integruse, ku jo veç suedezët, po të hujtë, po vetë edhe suedezët do të më integru në një shëshni të rej. Se nuk është më shteti suedezë i suedezë, po është një shtet i multietnik, i shumë banorve edhe i shumë nacioneve. Por atë asyri ka qenë shumë rëndësi me bo një pun të madhe, për me mujtë me integru që më taku suedezë dhe shqiptari në një tavolin, edhe mujtë me gjithë gjuhtë përbasht, edhe mujtë me gjithë pun të përbasht, zhvillu se integru se përparimtare. Si është një media në Kosovë? Mediat në Kosovë janë shumë të fokusume në fitim, janë të fokusume në reklama, janë të fokusume në muzikë. Kësha pas qef, nuk po thëmë që a bojnë mirë, a bojnë kesh, se e kanë ato regulore të vetë dhe punojnë që ashtu qështë e kanë planifiku. Ja admiroj edhe ja u kam lakmi për punën që e bojnë shqiptartë, treja dhe tri. Të palodhshme që shansë nuk ka një suedez me bëha shumë punë në televizion. Por dhe i sa ata që i menagjojnë televizionit, kësha pas qef
me dhon sugjerime dhe feedback për shembull sa i përket në lidhje me përmbajtjen e skemës programore që më mujt me pas më tepër, hala më shumë investigime, hala më shumë programe shkencore, hala më shumë programe të vetëdijësimit edhe programe që i bojnë popullin me kuptu më tepër për vendin e vet. Puna gazetarëve bëhet shumë e mirë, normal i kanë kushtet më të kufizuara. Atëherë, unë të falenderoj shumë që na ke pritë në televizion, shkollë, e kena po, thuj se ta kena marrë kreditën, edhe ke qena gjërushëm, kështu që falenderoj shumë për pritje në juj, edhe mendoj që të keni shumë suksese në çdo fushë. Falenderoj që ma keni marrë kohën. Falenderoj edhe juj.